Brataj, ja kur duhet të shqetësoheni po jeni të infektuar me COVID. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj thot se COVID-19 po vijon të bëj mutacionet e veta, por për fatin e mirë mutacionet nuk janë më agresive. Ndryshimet janë jo vetëm në membranën sa i përket proteinës, por dhe në enzima që bën aktivizimin e proteinës në membranën ku kapet COVID. Ka lëshuar mutacione më të ngadalta, është fakt pozitiv, tha Brataj. Sipas di komplikacionet më të mëdha, virusi shkakton tek mushkrit, por nuk është se nuk kap dhe organet të tjera të trupit. Kap çdo organ, nuk është thjesht i mushkrive. Shenjat e simptomat tipike janë koll, temperatur, dhimbje koke, fyti, vështirësi në frymarrje, por këto të gjitha nuk shfaqen një hersh, do të shfaqen hap pas hapi. Tipike është dhimbja e kokës, dhimbje të forta koke, që kam parë dhe vetë në pacientë të ndryshëm që referojnë se dhimbja është në vimësi dhe është tipike e këtij virusi. Po ashtu humbja e shijes dhe nuhatjes, që për fat të mirë korespondon në format e lehta, më shumë i përhapur. Shenjat e tjera janë bashkëshoqëruese. 3-5 ditët e para pacienti, nëse e ka forum të lehtë, do ndryshoj. Nëse do vijoj pas javës së parë, ashpërsimi i simptomave të jeni të sigurt se do të përkeqësohet. 7-14 ditët e para është kyçi i suksesit të monitorimit dhe trajnimit të pacientit. Ekzaminimi objektiv nga kokat e këmbët na thot shumë. Ngjyra e lëkurës, e buzëve, qafa na tregojnë dëgjimi i pulmoneve. Majat dhe bazën, ka zhurëm respiratore, të gjitha na thon diçka. Nëse dëgjojmë fishkëllima, janë akoma te bronket. Me këtë sëmundje që jemi sot, triazhi është thelbësor dhe te pacientët që dyshohet se jo çdo dhimbje e kollës është COVID. Do orientojmë të izolohet se është i dyshuar. Brata tha se është e rëndësishme që pacientët të mos qëndrojnë shtrirë për një kohë të gjatë. Qëndrimi i shtrirë është faktor favorizues më shumë sa do në moshë të jeni. Këshillojini të lëvizin dhe mos rrin shtrirë 24 orë. Forma e lehtë e virusit, tha Brataj, karakterizohet nga shenja të lehta dhe në këto momente nuk këshillohet të bëhet imazheri. Pas 5 ditësh i këshilloj njerëzit të bëjnë analizat e gjakut. Ato janë indikator. Sipas kreut të urgjencës kombëtare me rëndësi për mjekun është të kuptojë çfarë pacienti ka përballë dhe se përballon nga ana emocionale lajmin për prekjen nga koronavirusi apo faktin që mund të ketë vështirësi në frymarrje. Vështirësia në frymarrje duhet të ketë dy momente që duhet i ndajnë. Sa i ndjeshëm është pacienti para se sa veta ju marrin në telefon një ditë, ju thonë jam me COVID vetëm se kanë qenë kontakt. Duhet të jetë një terapi qetësuese që heq ankthin. Deklaratat e Brataj u bën gjatë një trajtimi për mjekët dhe infermierët për përballimin e urgjencave, mënyrat e trajtimit sipas formës së sëmundjes, medikamentet e përdorura, udhëzuesin dhe principet e trajtimit tek fëmijët për përballje me virusin e rrezikshëm.